Komisioni Parlamentari Veprimtarive Prodhuese ka miratuar marrëveshjen e kredisë prej 56.8 milion dollar për përfundimin e lotit 1 dhe 2 të aksit rrugor Qukës Qafploç. Gjatë mbledhjes pati akuzat të shumta nga deputetët e opozitës për zvaritjen shumë vjeçare të punimeve në këtë vepër infrastrukturore, si dhe për rritjen me 72% të kostove fillestare. Asnjë lloj argumenti nuk ma justifikon dhe njerë që nëse ne bëjmë projekti fillestar ka qenë diku ke, jo diku po 150 milion euro. Sot shkon kosto e saj 258.5 milion euro. A është justifikueshme 72% të rritet kosto e kësaj rrugë? Nuk kanë se kanë ndryuar pikat e referencës. Fillon të në Qukës, mbaron të në Qafploç. Unë e konsideroj spari një rrugë korruptive. Përfaqësuesit e Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë, duke argumentuar nevojën për financim me shtesë, deklaruan se projekti fillestar ka patur probleme teknike dhe ishte jashtë standardeve. Ka mospërputhje topografike, volume, projekt preventiv, mungesat konsiderueshme në projektin e zbatimit, studimi gjeologjik empirik, projekti mangët i urave, se mund t'i vëmë në dispozicion një projekture që rinde në ajër, mungesë për rrugët lidhse dhe akset e fshatrave. Ndërkaq, deputetët e opozitës ngritën shqetësimin se përse nuk ka patur denoncime për këtë situatë dhe dëmin ekonomik të shkaktuar. Në që se ka përgjegjësi dhe ju keni zbuluar përgjegjësi të kësaj natyre tek projektet, për qeverinë e kaluar, absolutisht është një gabim shumë i madhe juaj që si keni denoncuar këto shkelje të projektit, pse jo t'i shojnë në prokurori dhe të dilte përgjegjësi për ato projekte, për ato mangësi projekti, për të rrugë të zgjatur dhe sa shkostua, dëmi që shkaktuar ekonomisë. Aksi rrugor Qukës Qafploç ka një gjatësi totale prej 43.8 kilometra dhe do të jetë një rrugë kategorisë C, ku shpejtësia e lejuar do të jetë 80 deri 90 kilometra në orë. Sipas deklaratave të bëra në komision, punimet pritet të përfundojnë brenda vitit 2024, ndërkohë që për këtë do të jetë nevojshme edhe një kredi tjetër prej 49 milion dollar.